Hiqe dorën nga fytyra ime, nuk përmbahen Alvisa dhe Mikela, plas sherri në program. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Emisioni dashurisë ka transmetuar një episod me shumë emocione dhe debatet forta. Në qendër të debateve sigurisht kanë qenë dy vajzat konkurente, Alvisa dhe Mikela. Vajzat kanë shpërthyer ndaj njëra tjetrës, madje ka patur dhe shumë përplasje me duar. Dy vajzat kanë akuzuar njëra tjetrën për aleancë dhe grupe brenda emisionit. Kur njerëzit e dredhin dhe nuk japin kur përgjigje, atëherë janë të zhytur, është shprehur Alvisa. Ndërsa Mikela i është kundër përgjigjur duke thënë të shohim sa do t'ju zgjasin grupet kur të dilin nga këtu. Në këtë moment ka ndërhyr Albi duke thënë se dihet tashmë kush i bën grupet brenda, duke u referuar Mikelës, ndërsa ajo i kthehet duke thënë se ai është bërzari i Alvisës. Alvisa më pas e revoltuar i është drejtuar me duar duke i thënë të ketë kujdes me fjalët, ndërsa Mikela e shtyn dorën e saj duke i thënë: "Hiqe dorën nga fytyra ime."